Halloween, dita e trishtimit. Kjo është dita ku mos shumë i bëjmë padrejtësi fëmijëve tanë. Spari, Halloween një ndryshe si dita e rikthimit të shpirtëve të vdekur, shtrika me fshjes, macëve të zeza, errësirës dhe çdo gjë e frikshme. Kungujt të mëdhenjë të ndriçuar nga brenda, skelet, figura hije, kostume të shumëllojtë të çuditshme. Ruani fëmijët tanë sa të janë pasuria më e madhe në këtë botë. Pse duhet të japim rrugë djallit mallkuar që të i dëmtojmë fëmijët tanë, të i traumatizojmë me veshje të çuditshme dhe frikë të panevojshme? Halloween, dita e trishtimit. A dëshiron që fëmija juaj të trishtohet apo traumatizohet për tërë jetën? Ju lutem që t'i pëlqeni videot tona, të komentoni dhe të abononi kanalin tonë.